Ndryshimi i shpejt i temperaturave që po ndodhin brenda ditës po ndikojnë fuqishëm tek pjesa më e madhe e kulturave bujqësore. Shkaku i shiut që po bie për një kohë më të gjatë dhe dilli që nuk e kemi shumë prezent, thuaj si të gjitha të mbjellat po vonohen. Severin Fazlia, agronom nga Gostivari, thot se vonesa filloi që nga mbjellja e fidanit dhe do të reflektohet deri tek vjelja. Patate si duhen rreth 100 ditë dhe nga gushti pritet të jetë gati. Edhe domatja pritet të piqet në gusht, ndërsa qepët në shtator, ndoshta edhe më vonë, varësisht nga moti. Pra koha me shi po ua vështirëson punën bujqive, do t'ua paksoj prodhimin dhe do t'ua vonoj mbledhjen e frytit. Se ka shnuvo vreme, kështu e podull period vërnezhivo, Moti me shi për një periudhë më të gjatë sigurisht që ndikon në rendimentet, mbjelljet dhe aktivitetet e tjera bujqësore që zakonisht kryhen dhe ndodhin gjatë kësaj periudhe të vitit. Problemi është se po bie shi për një kohë të gjatë dhe toka vazhdon të jetë me shumë lekshti. Pra edhe pse bujqit kishin bërë të gjitha punët përgatitore, kishin mbjell fidanët që u bën në kohë, në momentin që do t'i rimbjellnin në përara, filluan rreshjet intensive. Për pasoj, mbjellja disa kulturave në kohën e duhur u vonua. Disa kulturat të tjera shpëtuan, për shembull, për patatet kjo është koha ideale, por për misrin pati problem, sepse kishte raste që u mboll për së dyti, herë shkaku i dëmtuesve e në raste të caktuara nga mos përkatja në kohë, por edhe nga shpenzet që po suleshin tihanin e ndej pa mbirë si duhet. Në rastin e domateve, fidanët ishin të mirë, mbi në kohë, u rritën pak më shumë se çduhej, kur u desh të rimbjellnin në përfusha dhe u bë pak vonë për ta, por kjo sërish u tej kalua. Pra me pak fjalë, pasojat do të jenë si në sasi dhe si në kohën për mbledhjen e frytit, dekleron Fazlia. Dhe për fatin e keq të të mbjellave, lagështia e tokës ka krijuar kushte për paraqitjen e bakterieve që po ashtu sfidojnë mirëqenjen e tyre, por edhe shpenzim e shtesë për buqit që do të duhet ta bëjnë spërkatjen. Megjithatë, as spërkatja nuk bëhet në mot me shi, sepse shiu e lan me njëherë dhe nuk e bën efektin e duhur. Problemi se ja vremeto se ja uat dosta, zështu ima golema vlažnost, se ja uat dosta bolesti. Moti me lagështi është problem edhe për paraqitjen e shumë sëmundjeve tek të mbjellat. Në këto kushte dominon bakterioza. Pra të gjitha bakteriet janë në korren e tokës, të shoqëruara edhe nga sëmundje mykotike. Andaj bujqit do duhet që ta bëjnë më shpesh mbrojtjen me spërkatje, por edhe për këtë, moti nuk premton, sepse duhet të jetë thatë dhe pa të rreshura, shprehet Fazlia. Dhe si në çdo situatë tjetër edhe në këtë sektor, çdo problem bëhet më i lehtë kur asistohet me mjete financiare. Këtu, shumë bujq nga regioni Gostivarit janë të privuar nga e drejta për të marrë subvencione nga shteti, sepse nuk i kanë të rregulluara çështjet pronësore, pra nuk i posedojnë arat në emër të tyre dhe nuk janë të regjistruar si bujq. Ndryshe, për më shumë se një dekadë, përveç proceseve të migrimit masiv të popullatës, në regjionin më të gjerë të Gostivarit, popullata me të madhe po heq dorë nga mbjellja e tokës, duke e lënë atë të braktisur dhe të shkretë.